Tre aksidente me një viktime disa të plagosur u shënuan këtë të shtunë. Në fjerë një 24 vjeçar që udhëtonte me motor, humbi jetën pranë fshatit Kafaraj në aksin Levan Tepelen. I riu përplas nga një automjet i tipit Benz që po udhëtonte me shpejtësi. 24 vjeçari nuk mundi të mbjetonte plagëve të marra, edhe pse u dërgua me urgjencë në spital. Drejtuesi i mjetit që shkaktoi aksidentin e rëndë u largua nga vendngjarja. Megjithatë, policia e Fierit e arrestoi pakor më vonë 68 vjeçarin, banues në fshatin Peshta. Rreth orës 15:45 minuta të shtunës, në aksin rrugor Tuman-Lezhë, në vendin e quajtur mbikalimi Mamurasit, dy persona mbetën të plagosur, pasi makina me të cilën udhëtonin doli nga rruga e përfundoi disa metra jashtë saj. Të plagosurit u dërguan në spitalin rajonal të Lezhës dhe tashmë janë nën kujdesin e mjekëve. Pare pak minuta më vonë, një tjetër aksident ndodhi në aksin Laç-Lezhë, në vendin e quajtur Fushmilot. Burr e grua po udhëtonin nga Lezhë në drejtim të kryeqytetit, kur makina e tyre u përplas me bordurën. Dyshohet se drejtuesin e mjetit e zuri gjumi për shkak të lodhjes. Bashkëshortët e plagosur u dërguan në gjendje të rëndë në spitalin e traumës në Tiranë.